Ndërmarrjet e vogla dhe të mesme shqiptare kanë një potencial të jashtëzakonshëm për të zhvilluar në tregjet. Por shpesh ato përballen me sfida të cilat i lidhen me aksesin në tregje, certifikimin, si dhe aftësitë e fuqisë. Në dhomën e tregtisë dhe industrisë Tiranë, ne ofrojmë një mbështetje të dedikuar për ndërmarrjet e vogla të mesme, duke i ndihmuar ata të eksplorojnë rrjetet e eksportit, të përmirësojnë përputhshmërinë me standardet ndërkombëtare, si dhe të përfitojnë mundësi të shumta të tregtit. Gjithashtu, ne advokojmë për politika qeveritare të sulmuara, të cilat promovojnë stimull fiskal, miqësor dhe akses më të lehtë në tregjen ndërkombëtare. Për më tepër, programet e trajnimit dhe mentorimit kanë thelbësor në forcimin e kapaciteteve të ndërmarrjeve të vogla të mesme për të integruar në tregjet globale. Ofrimi i trajnimeve të specializuara për sipërmarrësit, menaxherët, veçanërisht në fusha të tilla siç janë digitalizimi, menaxhimi i biznesit, si edhe tregtia ndërkombëtare, siguron që ndërmarrjet e vogla të mesme të luajnë një rol më efektiv në tregun global. Dialogu social ka një rëndësi të veçantë për të garantuar pjesëmarrjen e ndërmarrjeve të vogla të mesme në tregjet globale, për të çuar në rritje të qëndrueshme të biznesit, si edhe në kushte të drejta. Duke nxitur bashkëpunimin midis kompanive, politikbërësve, si edhe punonjësve, ne mund të krijojmë një midis biznesin më të gjithëpërfshirës dhe më të qëndrueshëm.